Së mundjet seksualisht të transmetueshme po njohin rritje dita ditës. Mjekët infeksionist referojnë se shkaqet janë disa, por faktor kryesor mbetet se shoqëria shqiptare ka ende tabu bisedën për marrëdhëniet seksuale. Marrëdhëniet midis të njëjtës gjini, ulja e moshës, aktivitetit të fillimit të aktivitetit seksual, mënyrat e transmetimit njifen, vështirësia për të zbatuar ato është e madhe, pasi ekzistojnë tabut e mos mbrojtje siç duhet. Ajo me thjeshta dhe me prekshme në popullat është, le të themi, turpi i vajtjes në farmaci për të blerë qoftë një prezervativ. Më të prekur janë adoleshentët dhe të rinjt. Tashmë haset shumë edhe më poshtë 20-tave. Shumë mund të kemi pacientë edhe tek 15 problematika, po si të infeksioneve lokale, të rrugëve genitale, ashtu edhe pastaj sistemike. Flasim këtu edhe për rivajsin që. Tham që shqiptarët kanë turp të mbrohen, po kur vjen puna tek paraqitja tek mjeku, a vin ato në fazat e hershme, apo edhe këtu kanë një tjetër ndrojtje dhe vin tek mjeku kur mbas është vonë për të trajtuar? Është e vërtet, kryesisht vinë vonë pacientët për dy arsye. E parë, arsye se pjesa e madhe e smundjeve seksualisht transmetueshme janë asimptomatike. Turpi i këtyre e pasës së këtyre llojeve smundjeve që i vonon edhe i bën që të vinë në forma më të agravuara atëherë kur problemi është bërë më i madh sesa thjesht lokalisht, por që kemi kalu tashmë në një smundje sistemike ndonjëherë të komplikuara, e sidomos kjo shifet tek hivajci. Sëmundjet që përhapen me anë të marrëdhënieve të pambrojtura janë disa, duke nisur nga infeksionet e deri tek HIV/AIDS. Së fundmi janë infeksionet bakteriale, sepse ato virale janë të njohura, rrugën më të madhe të tyren e kanë përmes kontaktit seksual. HIV/AIDS-i është ai që dominon në numrin e sëmundjeve seksualisht transmetueshme në numër dhe pasti fillojnë sëmundjet e tjera që janë sifilizi. Në klinikën e posaçme për sëmundjet seksualisht transmetueshme në Spitalin Infektiv paraqiten për këshillim mesatarisht 10 pacientë në ditë.